Shojmë këtu shtrim. Të zgjidhet sistemi I ekuacioneve linear. X minus 5y baras minus 22 dhe 3x plus 4y baras me 29. Ka tre mënyra për zgjedhjen e një sistemi ekuacionesh. Një mënyrë është mënyra me eliminim ose mënyra e mbledhjes algebrike. Në këtë mënyrë eliminohet njëra nga ndryshoret, ose x ose y. Mënyra tjetër quhet ajo mënyra e zvendësimit, pra gjendet njëra ndryshore nga njëri ekuacion dhe pastaj zvendësohet në ekuacionin tjetër. Dhe mënyra e tretë është mënyra grafike. Ne po I zgjidhim këtë sistem me ato dy mënyrat e parë. Së pari me mënyrën me eliminim. Bëjmë re që këtu para y-it koeficienti është minus 5, kurse këtu para y-it është koeficienti 4. Është mirë që këta t'i bëjmë numrat kundërt. Për këtë duhet I gjejmë këtë shumëfishin më të vogël të përbashkët. Dhe shumëfishin më I vogël I përbashkët është I 5-s dhe I 4-s është 20. Pesa që të bëhen 20 duhet të shumëzohet me 4 dhe kjo atëherë ka bëhet minus 20, pra. Kurse e 4 që të bëhen 20 duhet të shumëzohet me 5. Atëherë, e marrim edhe një herë sistemin, ja ku e kam shkruar. Atëherë, këtë ekuacion e parë po e shumëzojmë me 4, dhe ekuacion e dytë po e shumëzojmë me 5. Duke shumëzuar do kemi 4x, 4x, 4r minus 5y, minus 20y, 4r minus 22, minus 88. Ekuacionin e dytë thamë do ta shumëzojmë me 5. Atëherë, 5r3x, 15x, 5r4y, 20y, 5r29, 145. Tani I mbledhim anë për anë, bëjmë re që këto kjo u bë minus 20y, kjo u bë plus 20y. Kur të mbledhin këto do t'i japin 0, kështu që nuk e shkruajmë. Atëherë, kemi 4x plus 15x bën 19x. Kurse këtej minus 88 plus 145 vjet shenja ati që ka vlerën absolute më të madhe, do të thënë 145-s, pra plusi, dhe zbriten këto. 145 I 88 me 57. Tani, pjesojmë të dy anët me 19 dhe gjejmë x I baras 57 mbi 19. 57 mbi 19 bëj 3. Pra x I na del 3. Atë zësojmë x I në njërin nga këto ekuacione. Për shembull, te ky I dyti. Atëherë në vend të x-it te ky ekuacion I dytë ose te ky këtu, bën 3. Atëherë do kemi 3r3 plus 4y baras 29. Vazhdojmë. 3r3 9 plus 4y baras 29. Që këtu gjejmë që 4y baras 29 minus 9. Edhe 9 në nga krau tjetër. 4y baras me 20, 29 minus 9 me 20. Pjestojmë me 4 të dy anët këtu, edhe y baras me 5. Pra, zgjidhja e këtij sistemi është çifti I renditur I numërohet 3, 5, ose ndryshe thuhet x I baras me 3 dhe y baras me 5. Kaq për këtë mënyrën me eliminim. Tash I shohim edhe këtë mënyrën e dytë. Po këtë sistem ka mbajtur. Mund të merrnim një sistem tjetër. Po zakonisht kjo mënyra e zvendësimit përdoret atëherë kur tek njëra nga ndryshoret ose te x ose te y koeficienti I para saj është I barabartë me 1. Ja për shembull këtu, po të bëjmë re në ekuacionin e parë, koeficienti I para këtij x-it është 1. Prandaj është mirë që ky ushtrim të zgjidhet në mënyrën e zvendësimit. Atëherë marrim këtë ekuacionin që ka x-in, që ka koeficient para x-it e ka 1. E shkruajmë edhe një herë, x minus 5y baras minus 22. Që këtu shprehim x-in në varësi të y-it. Pra, këtë kufizën që kam me y e kalojmë ande nga ana tjetër. E kemi x I baras 5y minus 22. Këtë vlerë që jetën të x-it, e zësojmë tani të ekuacioni dytë. Pra, në vend të x-it tani, do vëmë 5y minus 22. Dhe do kemi 3
5y minus 22 plus 4y baras 29. Urmoj një ekuacion të që ku e panjore është vetëm y. Edhe mi shtekim klapat, duke kryer shumëzimet. 3 e 5y bën 15y. 3 e 22, 66, atëre minus 66. Plus 4y baras 29. Edhe njerë, 15y plus 4y me 19y, kurse këtë minus 66 me kalojmë nga ana tjetër. E do kemi 29 plus 66. Edhe njerë, 19y i baras 29 plus 66 me 95. Pra 19y i baras 95. Pjestojmë me 19 të dy anët dhe kemi y i baras 95 me 19. Që këtu del y i baras 5, 95, pjesim 19 bëjnë 5. Pra, gjetëm kështu x i baras me 3 dhe y i baras me 5. Pra, atë përgjigje që morëm me mënyrën e parë, atë përgjigje morëm edhe me mënyrën e dytë. Një të tregon se edhe sistemin e kemi zgjidhur mirë, se kur të dele njëta përgjigje me të dyja mënyra, s'ka nevojë për provë tjetër. Megjithatë, prova edhe mund t'i bëhet. Zësojmë në vend të x-it 3 në vend të y-it 5, dhe duhet të vërtetohen të dy ekuacionet, edhe ky i parë dhe i dyti. Mirë, kaq për këtu shtem.